premtojmë në fakt se Gjergj është mes nesh, nuk është një njohës shumë i mirë horoskopit dhe synimi jonë është pa tjetër që të mundohemi të asilim sa më afër me informacionet e shenjës së ti. Dhe kur thimi... Po, sepse ti nuk di çfarë është ashendentja. Të mos di çfarë ke ashendente, nuk e di si ke rritur deri tani. Është rëndësi e madhe globale. Ska gjë, do të mësojmë ne vash avash. Por më mirë se ne mund të bëj një astrolog dhe pikërisht është astrologu i mirë njohur Jorgo Pulla, i cili ka bërë një parashikim për yjet, për të gjitha shenjat për muajin shtator. Por në veçanti, unë di që kemi një surprizë në fund, ndaj e ndjekim së bashku. Mirëmëngjes, dashur teleshikues. Ditën e sotme jemi me Jorgo Pullën dhe të gjithë sezonin do nisim me Jorgo Pullën dhe sigurisht dhe me parashikimin e yjeve për shtatorin. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shumë faleminderit që pranuan ftesën tonë. Faleminderit juve, kënaqësi. Më thuaj pak si do jetë shtatori dhe si do jetë ky sezon në fakt për të gjithë shenjat. Ky shtator është i vetmi, domethënë si muaj, është muaj pozitiv, do ta thosha në fushën ekonomike financiare, se aty është problemi. Dhe në gjërat e reja është një herë në 13 ditë që qëllon hëna e re. Sepse ka ndikim shumë. Hënëre në virgjëresh, në aksin virgjëresh shpesh, mund të tregoj pak hartën, qikojnë dhe njëzë, sepse të mësojnë pak astrologi, se është më mirë dhe të kuptojnë dhe gjithë njëzë, kjo është kënajsi, kur unë them, nga do njëherë që disa vë ju dalin, dhe disa nuk ju del për ashikimi, arsyeja. Po, në kohën që kanë lindur, për shumë, kanë pasur këto planete, si që qikojmë këtu, dhe më thënë këto planete, po ndikimi që kanë të bëjnë janë dhe sot në këto kande. Dhe është, ka shanse mos të realizohet dhe është realizushme 1.000.000%. Që fa ndodhë tani? Tu kemi virgjereshe, ja ku është shenje virgjereshes, ku këtu kemi hënën, është hënë e re, dhe hënë e re që në 9 vjetë që kanë ndikim pozitiv, sepse me sjellori është këtu që ndikon në peshk, pra kemi hënën e re në boshtin virgjeresh peshk. Do thosh, kush është muaj ose shenjat më me fat ose më me fat. Gjithë me fat janë, po më mirë, sepse ndikon kjo hënë e re, ka të bëjë virgjeresha dhe peshqi. Është ndikim shumë i madh. Disa gjërat e paralizuar më përpara, për shkakun mund të realizohen sot. Tani është koha. Koha që mund të nisësh gjëra të përshtatshme, ndryshime që ndikime që ka të bëjnë, ka të bëjë më shumë nga tani deri në 13 tetor. 13-24 tetor, që ka një ndikim shumë të madh, është 13 tetor që i bie tek peshorja dhe ndikimi ja krepit pastaj që do të realizojmë, por planetet janë ata që na udhëzojnë, shumë njerëz po të dëgjojnë nëpër Facebook, nëpër nuk shkoj thotë, bën kombinim, nuk shkon, kon 30%. S'ka lidhje fare, kjo është çik për të bërë shumë video gazmore, se nuk ka lidhje me astrologjinë, se pse? Sepse janë këto që na drejtojnë, këto janë planetet, mund të jetë për shembull nga fore, që s'ka ndikim fare, por ka në lidhje me çështjet e reja që ka të bëjë me britësjat, që mund të ketë një lidhje perfekte, sepse kemi 2-3 këndshë për këtë muaj dhe ky është muaj perfekt pozitiv për gjërat që do të bëjmë. Prandaj them se ky muaj është muaj më perfekt në lidhje me çështjet e të mbjellave, me lidhje me korrje, me marrje për bereqete, për gjëra për frutikulturën, shumë gjëra që mund të ndikojnë pikërisht tani në këtë periudhë. Është një diçka shumë e madhe që do të ndikojë në punën e njerëzve, sepse lëvizjet që do bëhen, kemi të bëjmë me sjellorë që ndikon shumë, por kemi në dem një diçka shumë pozitive që merret me ka Merkurin për të vënë në peshore dhe Afrodita që jep një mundësi shumë të mirë në lidhje me çështjet ndryshimet e mëdha që do të kemi tani, por kemi dhe ndryshimin madhor, kjo do të thotë ashendentja dhe virgjëreshët që kanë bërë, që është në këtë periudhë është tek binjakët, por jep një mundësi shumë të mirë në zgjidhje të konflikteve, komunikimi. Këtu përfitojnë shqiptarët, populli. Do kemi disa lajme shumë të mira, por njëkohësisht disa probleme për disa persona që kemi disa lajme bomba fantastike do ta thosha, por kjo do ndodhi në 15-in e dytë të këtij muaji, do të thotë që mund të realizohen shumë gjëra në 13, për shkak të supozojmë 13-14 shtator, edhe tutje deri në datën 25 mund të ndikojnë disa gjëra që disa shenja që kanë vende kyçe, që janë hajsusaj, edhe është mirë të mbylli tani se është sezon. Tani mund të flasim pak disa data të rëndësishme, pastaj flasim në fund, që kemi edhe kohën dispozicion për shenjat me radhë. Kemi ditët e mira dhe të vështira, sepse ne shikojmë për ditët e mira, se të vështirat, okay, ditët e mira kur janë që ne të bëjmë ato që duam, se të vështirat mund të përballemi ose të dim kur mund të është më mirë. Atëherë, ky shtator ka shumë gjëra që do të ndikojnë pozitivisht, por kemi datën 2 shtator, që është një ditë shumë pozitive. Kemi datën 5 shtator, ku kemi 2-3 këndshë, ku themi 3 këndshë shumë mirë për çështjet që kanë bënë me lidhjet e reja ose një lidhje me probleme, do ta thosh. Unë ka rikthim, është diçka shumë pozitive. Kemi datën
6 shtatori që nis një cikli i ri, datë 6/7 kemi hënën e re dhe ndikimet që kanë bënë në këtë fushë dhe vendimet që mund të merren, mundësi që janë, por në një ditë data 7 në mëngjes 7 orë do thot hënë re në Virgjëri, siç ju thash pak më përpara, por shumë surpriza mund kemi këtu për njerëzit që juve që merrni me gazetari për shembull. Mund keni, mund bëni bisedime. Persona që janë në zyra të rëndësishme, do kenë ngritje në detyrë. Persona që kanë marrë kredi dhe probleme me kredi do jenë zgjidhja. Çështje që kanë të bëjnë me ligjin, ligje penale, ligje të ndryshme, domethënë do jetë një zgjidhje sepse është një mundësi shumë e mirë për të zgjidhur ato. Në datën 14 shtator, datën 14 ka një problem këtu, duhet të jeni shumë të kujdesshëm për të gjitha, por duhet të jemi të vëmendshëm kujdesshëm sepse janë disa kande që nuk janë ashtu siç duhet, prandaj duhet të jemi kujdesshëm të vëmendshëm, por në lidhje me disa ndryshime që do të kemi, ndryshime çështje pune, sepse 7 shtatori duket se dielli është në tërkaçmë Plutonin dhe këtu jep një mundësi shumë mirë për sa i përket gjërave që këtu favorizohen. Demi, Virgjëresha dhe Peshqi ka një diçka shumë të madhe. Data 20 dhe 21, pak mës mesnatës, ku ndikimi që ka të bëjnë në disë Mërkurit, Jupiterit dhe Ujorit, ka të bëjnë shumë dhe kjo datë shënon një mundësi të re vendimtare. Dhe në datën 22, Mërkuri ka një mundësi shumë të mirë në lidhje me disa takime të rëndësisë veçantë, sepse që ka të bëjnë në shumë me dashin, me peshoren, me gaforen dhe britësjarë. 23 shtator, afërdita në akrep, vjen në ndikim, duhet pasur shumë kujdes këtu, sepse nisësh për diçka ti dhe nuk e ke mendjen, ose vetë të blesh diçka dhe nuk rregullohet, do të thosh, e blen të re, por nuk funksionon. Në blerje do të bëni shumë kujdes në këtë. 26 shtatori. 26 shtatori është një mundësi shumë e mirë për sa i përket punës, për sa i përket vendimeve që mund të marrë dhe ndryshimet që mund të jetë. Në datën 29 shtator, gjithashtu është shumë ditë e mirë dhe mundësi të reja që mund të nisë. Në 30 shtator pastaj kemi diellin peshore, për që në datë 21, po kjo datë është shumë e mirë nga data 30 deri në 30-or, për të gjitha shenjat kanë ndikime shumë të mëdha. Pra është një muaj mjaft pozitiv, do thosha në gjëra, në to data janë data të mira, përse datat e tjera janë problematike. Tani, do flasim pak mbi shenja përgjithshme, përse që fa ndikohen të kato. Fillim me shenjën e parë të shenjës së dashit, për ju shenjës së dashit një mundësi shumë e mirë në lidhje me çështjet ekonomike financiare, por jo vetëm kaq, ka edhe diçka të re që do niset për juve që keni pasur një problem të diçit të dytë, e zgjidhni pikërisht këtë javë. Është java më e mirë sepse problemet janë shpirtërore të shenjës së dashit, nëse kemi një dashme peshore, probleme flasa, një dashme britësjat është mënyra për të zgjidhur tani në këtë periudhë, është periudha shumë pozitive. Në lidhje me çështjet që kanë bënë me lidhjet e reja ose në udhëtime të tilla, është momenti për të parë se çfarë do të bëni në jetën tuaj. Në lidhje me çështjet ekonomike financiare, pak të vëmendshëm do të bëni juve të lidhje të tretë, nëse keni një punë dhe doni ta ndryshoni, do prisni edhe pak, mund ta realizoni mbas datës 7-8 e tutje. Vjen tek shenja radhës, shenja e Demit. Për shenjën e Demit, nëse shenja e Demit ka një ndikim shumë të mirë tani në këtë periudhë, sepse gjithmonë mund të ndryshojnë mënyrën dhe taktikën e tyre, sepse Demi është shumë pozitiv, Demi në fakt e presi shumë besë. Kam unë një punonjës, për shembull, një operator që shenjës e Demit, por nuk e paguaj ai sa duhet. Dhe unë i bin qafë, por ajo nuk flet, Demi, ose gjinë se më rogë, ma shkohet një pakërënsika, sepse kanë kulturën e brëndve të shpirtit, dhe kur vjen koha pastaj shfaqen dhe ikin, atëherë kuptojnë të administratori ose personi që çfarë është bërë gabim, do të zgjidhet pikërisht tani. Në lidhje me çështje shpirtërore, lidhje që kanë bënë me problematika të anës shpirtërore, me shiqetar, me ujor dhe virgjëresh, me virgjëresh sidomos, është koha momenti tani për të zgjidhur gjithçka doni dhe dëshironi, sepse është një kohë shumë e mirë për të parë se ç'do të bëni në ditët në vazhdim. Në lidhje me çështje ekonomike financiare as ka mbarohet në fakt të muaj, por keni filluar nga javë kaluar, kanë filluar në anën e tyre të mirë, sepse që mundësi shumë e mirë tani në këtë momente, mund të zgjidhni gjërat në çështje kreditimi, bini pas dhe shikoni, nëse keni pasur një problem me ligjin ose me bankat, është momenti juaj historik tani për ta ndryshuar. Shkojmë tek shenja radhës, janë binjakët. Për binjakët, dy gjëra kryesore duhet të mbajnë mend në fakt, sepse binjakët për këtë muaj, meqenëse kush ka ashendenten në binjak ndikimet për këtë muaj dhe mundësi që jepen, sepse ka të bëjnë shumë me këndin, që lidhet personat me britësjap, kanë pasur probleme me britësjap, kanë pasur probleme me ujor, kanë pasur probleme me virgjëresh, do zgjidhen dhe kur njerëzit e zgjidhin problemin, është kënaqësi për të tretët, por duhet pasur kujdes. Mos dëgjoni të tretët, dëgjoni instinktin tuaj, dëgjoni atë që keni përballë. Jo se më tha ky, më tha kështu, i thash unë punë e pash këtu, sepse në shikim Zotit, shikojmë punën çfarë bën ti, çfarë bëjmë ne. Dhe në lidhje me disa çështje që do ndodhin tani, është një çështje pasurie,
për shkakun që është ortakërie, do të kenë shumë kujdes personat që lidhen me këto pasurisht që janë me ujor, me peshore, me virgjëresht, ta sillin në mënyrë sa më demokratike, sa më mirë, jo grindje, se grindje nuk mbasin gjithçka, ata pretendojnë ose mendojnë. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me ekonominë dhe vazhdimsinë, udhëtimet kanë diçka shumë mirë në lidhje me çështjet e udhëtimeve të periudhës se kanë pasur një problem dokumentacioni, duket se e sillin pikërisht tani. Vjen tek shenja radhës që është gaforia. Gaforia nuk përmbahet, po bën 3 muaj që nis gjëra të reja. Dhe shikoni ku do arrisë gaforia. Të treta të shenjës të tretë ditë, ajo që janë më të favorizuar kanë ditë i tretë. Ditë i tretë, çfarë do të ndikoj? Ka një diçka, sepse gaforet kanë një mundësi tani në këtë periudhë që do zgjidhin disa ngërçet, disa probleme që kanë pasur me persona të tretë të tyre. Mirpo personat që mund të kenë qenë të shenjës ujorit, mund të kenë qenë të shenjës peshores, do ta zgjidhin pikërisht tani dhe kanë një dokument për të marrë, por e kanë lënë çisi mazdore, derisa të formohen disa gjëra mira që kanë. Dhe është mundësia tani në këtë drejtim. Ana shpirtërore, lidhjet me dash, me akrep sidomos, mos e lini pas dore, sepse do ta kërkoni me qiri dhe nuk do ta gjini akrep. Ka diçka shumë mirë dhe të propozitive. Në lidhje me çështjet ekonomike financiare. Jeni pak si cop-cop në fakt. Jam prishur ca lekë, gabimisht i prishit juve në maj, jo për arsye për të vajtur me pushime, po ashtu erën punët. Por këtë do ta mbillin tetor, mos më mërzisni se do jemi tetor përsëri dhe do t'ju them çfarë do bëni. Ajo që do të vini pas është mbas datës 7, se keni një çështje kreditimi në lidhje me bankat, sepse është hëna e re. Kjo hëna e re do ndikojë jashtë masës, sepse juve keni hënën planin kryesor tuajin dhe ndodhet në virgjëresht, ndodhet tek vendi i provimit, i riprovimit, i gjërave madhore. Nëse do të dëshironit për shkakun për të martuarit dhe duan të nisin një fëmijë ose të kenë djalë, është e mundur të realizohet. Të shpjegoj shumë e mirë një kohë perfekte. Mëse e mendoj në fakt, po nuk e di palën tjetër ose mund të jetë për shkakun sa mund të ketë pas, por gjithsesi, gaforet nuk flasin shumë. Hansi Miti ose Arrit, kur thon Gjirokastri, kështu që kjo është diçka shumë e mirë. Në lidhje me çështjet ekonomike financiare, këtu do filloni çfarë të bëni, për ato probleme që kanë pasur, por do ta zgjidhni pikërisht mbas datës 22. Kur dhe dielli shkon peshore dhe tu zgjidhni gjëra të tjera. Shkojmë tek luanët. Luanët vërtet luan me plot kuptimin e fjalës së luanëve, po luan ka një gjë, sepse ka një ndryshim shumë të madh, po të vëmë re këtu domethënë përball luanët e kanë ujorin dhe kjo ndodh tani në këtë periudhë. Dhe po të shikojmë edhe këtu domethënë ndikimi i luanit ujorin, këkat e ujori, çka planet është ka Jupiterin, ka Saturnin, që ndikon pozitivisht dhe Saturnin dhe Neptunin, që jep një mundësi shumë mirë në zgjidhje të konflikteve që mund të kenë pasur dhe do ndryshojnë punë luanit. Po, 70% të luanëve, këtu do jemi, do shikojmë, për personat që kanë të bëjnë, sepse është bërë shumë padrejtësi luanëve në fakt këto dy vitet e fundit. Personat që kanë qenë administrator të ndryshme, një person që ka ardhur nga rruga dhe ai tjetri ka studiuar, thotë nuk bën ti futu ti, diçka të do të dëgjojmë tani. Edhe do të dëgjojmë dhe lajme shumë të mëdha që lidhet nga luani, dhe në vazhdim disa çështjeve të reja që do të kemi, por gjithsesi, përfiton Shqipëria. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, me probleme, persona me probleme, që kanë të bëjnë me shenjës të peshqeve, të bëjnë me demin, ka bëjnë me shqiptarët, duke se do t'i zgjidhin tani në këtë periudhë. Në lidhje me çështjet ekonomike financiare, mos u mërzisni fare, sepse një kredi që mund të merret nga data 7 deri në datën 13 është një kohë e përshtatshme, sepse mund të merrni 5, por mund të përfitoni 15, por nuk do ta ndjeni, do thosha atë drejtë. Shkojmë tek virgjëresha, tek shenja e përfolur për sa i përket kësaj hëne të re, është një hëne e veçantë për sa i përket gjërave, do të kemi shumë ndryshime, sepse po të shikojmë në qysh vjet, do thosha unë në maj, ka ndryshuar komplet gjërat këtu e 3, do kemi 25 vjet akoma që të stabilizojnë gjërat, sepse është vendi i ri, nisma të reja që i kanë filluar, por tani meqenëse ne është në virgjëresh. Kjo hënëre do japi mundësi në ekonomi, do kemi shanse shumë të mëdhaja, ne nuk e dim çfarë bëjnë udhëheqësit tanë në fakt, por do shikon që do kemi një përfitim shumë të madh. Dhe je unë e them dhe kam thënë në fillim vitit, po luma ata që nuk e shesin trullë një dhe luma ata që kuptojnë që kanë një këthim, sepse nuk do të duket për bazë disa që kanë qenë jashtë, për shkakun, e do thotë çfarë fitoj atje, ku jam larg familjes, çfarë përfitoj këtu, ku i kam të njëjtat. Kjo do vi kjo kohë, po jo them. Për disa që thonë që nuk jo këtë andej. Por gjithsesi unë e them, sepse është pikërisht kjo hënë e re.
është virgjëresha e vetmja, do kemi pastaj një 12 vite që do vim përsëri në atë pikë, antren mund kemi edhe prapë virgjëresh ne, po jo të kësaj periudhe. Është periudha, janë to kënde nuk vijnë gjithmonë. Këto planete lëvizin 40 ditë, 60 ditë, 3 muaj, 10 vjet, 20 vjet, kanë ciklin e tyre. Po gjithsesi, duhet që të kemi, domethënë, një mendje të pastër të kthyer çfarë duhet bëjmë. Në lidhje me çështjet shpirtërore, problemet që keni pasur nga pardje, keni filluar sa grindje, të grindeni juve. Grindeni sepse nuk kuptojnë disa gjërat tuaja, po tani e keni mundësinë për të arritur qëllimin dhe janë gjëra që do të stabilizoni tani e tutje, sidomos me virgjëresh, virgjëresh me virgjëresh, me britçap dhe me peshk. Me peshk domos është diçka e mirë se sado që të grindeni, ngrindje dashuria dhe nuk ka problem kjo. Ekonomia duket se është drejt stabilizimit. Vjen tek shenja e radhës, që është peshorja. Për peshorët vërtet janë pak të ngacmuar, gërricin pak, për vetëm arsye sepse nuk po ju del aty ku duan ata. Një të drejtë kanë një të drejtë. Drejtësia drejtësi nuk ka lumaj që ka, këta e kanë. Po çfarë ndodh me peshorët? Peshorja para një viti hyjshëm, dy vjet, ka qenë disi e stabilizuar. U destabilizua 10 maj, s'po merr dot veten. Po ti vim re, 70% të peshorës, se unë bëjë statistikë, për arsye të punët mija, bëjë statistikë për hanën tani se kam, do bëjmë dhe një, kemi program tjetër pa më vonë, për saj përket të mbjellësh me hanë, të lidhësh me hanë, të njohësh gjëra me hanë, s'ka vdekje kur. Edhe këtë do të bëjmë, e kam drejt edhe me fakte, jo kështu do me thonë që flasim kot-kot, pra tani që dim se çfarë ndodh. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë tani në këtë periudhë, periudhë që peshores, boll dëgjua të tjerët, dëgjoni instinktin tuaj dhe atë që keni ndërmend ta realizoni. Sepse keni një periudhë kaq të mirë, kaq pozitive juve të kësaj shenje, që dhe vetë juve ngadonjëherë thoni se ka mundësi që ndodhin të tilla gjërash. Është diçka shumë pozitive, madje ideale në këtë periudhë, sepse është momenti perfekt për sa i përket këtij muaji, pra kemi në peshore, Merkurin dhe Afrodite që jep mundësi, kemi komunikimin, kemi dhe para. Pra, çfarë ndikojnë tek këto dy gjëra këtu? Ndikon që pse kemi dhe ndikimin tek peshë tek dashi, nëse keni ortakri themon, ose gjëra të ndryshme, këto tre këndshë janë tani për juve dhe bini pas, mos e lini pas dore. Unë ju them bëni si dore para zemrës tuaj. Në anën ekonomike financiare duket se do arrijë diçka. Shkojmë tek shenja radhës që është Akrepi. Akrepi në fakt hulumton këtë periudhë, do bëj ndryshim pune, por unë i them Akrepit të muaj mos bëj. Le të shikoj aty ku është, mos e nis diçka të re. Nëse është i lodhur me punët edhe me gjëra që nuk i pëlqejnë, mund të ikë ja 2-3 ditë. Bën që pushim se i duhet, Akrepit. Se Akrepi nuk flet, flet me sy, nuk flet me fjalë. Dhe kur mbushet ikën fare, nuk pyet. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore. Akrep dem, Akrep gafore. Akrep ujor, Akrep dem është çmenduri. Nëse e nisin një diçka, nuk bin ujdi me njëri tjetrin, të shkëputen të dy. Nuk ka rrugë të mesme. Prandaj duhet pasur Akrepi gjithmonë ka këtë. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën e punës, lidhje me karrierën, marrë vendime të rëndësishme, mundësia është tani dhe mund ta realizoj. Shkon tek shigjetarët. Shigjetarët për këtë muaj në anën ekonomike s'ka mbarohet. Mirë, po çfarë ndodh? Ndodh që nga shumë shpenzime edhe gjëra që duhen të japin, nuk ju dalin edhe në fund pasaj shikojnë xhepat, nga ikën paraja. Për të paktën din sepse me i e dashur e tyre ose me bashkëshortën ose me njerëzit familjar e shfaqin. Po nga ndonjëherë bën dhe mos besues për veten e tyre, sepse kanë shumë gjëra, por pastaj kur e kuptojnë personat e tretë, njerëzit që kanë, thonë, "Ka një të drejtë." Nëse dëshironi juve të shënjë shigjetare nisni një punë të re, edhe dëshironi me çdo kusht ta bëni këtë, e keni mundësinë tani. Është një moment perfekt. Është një moment shumë i mirë, shikoni çfarë do të bëni, sepse koha punon për juve, është për juve. Në lidhje me çështje shpirtërore, diku mund të jetë nuk mban. Ju i mbani, po keni kujdes tani këtë periudhë sepse mund të humni të dy. Prandaj gjeni një mënyrë sepse keni një lidhje tani, një lidhje nga shkura do rikthehet, bëjeni bisedën me ta sepse meqenëse e di i e lidhje e re, por tjeni të kujdesur në gjërat e tjera. Ekonomia dhe financat është pozitive. Shkojmë tek britçapët. Për sa përket shenjës së britçapëve, britçapët lozin rolin kryesor në punën e ekonomisë, sepse është pikërisht tani kjo periudhë, është periudhë shumë e mirë për sa përket britçapëve. Britçapët kanë ndikim shumë të madh në ortakëri, për sa përket kësaj vjeshte. Britçap gafore, britçap dash, britçap peshore kanë ndikim shumë të madh dhe mund nisin një punë që mos ketë fund fare. Ana shpirtërore, lidhjet me peshore dhe dash, me probleme e kanë të zgjidhur ose bashkim familjar nëse vetë në Angli apo në Itali. Në lidhje me çështje ekonomike financiare, stabilizim shikoj jo problematika.
Vijojmë tek shenja e radhës që është ujori. Sa po thamë tek ujori, ujori ka një ndikim tani. Po shikojmë këtu, ujori, virgjëresha. Kemi tek virgjëresha, kemi Marsin, kemi Hënën dhe Diellin. Dhe ndikimi ujori kemi Jupiterin, planetën e fatit dhe zjerimit. Ka një ndikim kaq të madh tani këtë periudhë, dhe Saturn që ndikon shumë me Neptun që jep mundësira. Për sa përket punës, për sa përket parave, për sa përket disa lajmeve shumë mirë që e presin tani një dokument këta, dhe mund t'ju realizohet e papritur. Megjithëse ujorët e kanë çiksi ndryshe, në vazhdimsi, në çështjet ekonomike financiare duket se është pozitive. Vijojmë tek shenja e radhës dhe e fundit, janë peshqit. Për shenjën e peshqive, do të keni kujdes dy gjëra: nxitimi apo vetmohimi. Sepse mohoni disa gjëra me të drejtën tuaj, nuk realizohet dhe pendoheni. Shenjës e peshqive. Peshqit ka një të drejtë madhe në lidhje me çështet punës, një lidhje me karrierën dytë, por kishin një moment për të ndryshuar, por nuk u realizua punë e tyre, sepse peshqit kanë shumë gjëra që do të ndikojnë pikërisht tani në këtë periudhë, dhe kjo i bën ata që meqense kjo hënë e re ka një ndikim pozitiv tek peshqit, pa ta shikojnë pak këtu, që ta kuptojnë dhe njerëzit. Ja ku kemi këtu. Tu kemi virgjëreshën, prandaj ndikohet shumë virgjëresha dhe peshqit. E vetmja mënyrë dhe mundësi, miqtëmi, që juve dëshironi të lëvizni, bëni lëvizjet e duhura. Sepse këto planete këtu, ky trekëndësh që ndikon, është njësoj siç është në virgjëresh hëna, u jep dhe një rrezatim shumë të fuqishëm juve shenjës së peshqve. Prandaj bini pas në lidhje me ekonomike financiare, bini pas me familjen, nëse dëshironi diçka të re në anën një shtesë familjare, mundësia është tani. Mund ta realizoni sepse kjo është diçka shumë e madhe për juve në lidhje me familjen apo probleme që mund keni pasur më përpara. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me ekonominë, lidhje me punën, unë do të thosha punoni shumë në fakt, por nuk keni marrë ato që juve prisni. Atë do prisni dhe pak, sepse mbas datës 17, 7 që flasim tani, nga data 7 deri me datën 17, keni një hak kohor për të marrë një letër, laps për të shkruar gjërat që doni të bëni dhe t'i bëni më vonë. Dhe në kohë që do të mendoni për çështje për të realizuar gjërat, do të kesh instinktin të kesh të pastër. Për shembull, do të bëj mund diçka vetë dhe në një kohë mendoni diçka tjetër, harroj se realizohet. Nuk duhet të mendoni dy gjëra në një kohë në mendje, por që të realizohet dhe kjo është në atë kohë, në atë moment që juve e mendoni, hapen qiell dhe dëgjojnë. Në lidhje me vazhdimsinë e çështjeve të ekonomike financiare është ideale. Pra ishin këto 12 shenja për sa përket këtij muaji, kaq të mirë dhe kaq të begat. Ne themi që vitin tjetër hyn viti astrologjik i peshqeve. Si do ndikoj kjo tek peshqit, por edhe tek shenjat e tjera? Do ketë një farë ndikimi? Do ketë, akoma jemi në fillimin e rrugëtimeve të gjërave që akoma s'kemi bërë. Kishim, se unë nuk flas shumë në lidhje me gjëra që, kemi mësuar, domethënë, tronditjet, tërmetet, nuk tërmen malet nga dëbora, nuk ka bënjë shumë. Do kemi shumë gjëra, do kemi edhe këtë dimër, qikë ashpër, do tjetë akoma më shumë, do kemi këto, sepse, klima ka ndryshuar, por do jetë diçka më mirë për ne. Për ne unë e themet madhe dhe po e them dhe do vim po vjen koha. Nuk them nuk bëj të zjuarin ose të bëj pom po e them, kush të beson, beson, kush dëshiron dhe dëshiron. Është mirë të kemi diçka më njanë, sepse në kohën që ndryshojnë diçka më tepër, në lidhje me familjen tonë, lidhje me tokën tonë, lidhje me vendin tonë, atëherë është mirë, sepse a një gjë që kanë thënë të parët, luma i që ka një prua afër, dhe mjera i që ka shitë atë tokë që ka pasë. Po vim në një kohë tani, se shumë njerëz që ikin shtektojnë, si punë e dhe ndyshëve, kur vjen puna pastaj, bëhet pishman, ka paranë, po nuk ka atë, dhe në mamë e keqe kush është, në mamë e keqe nuk është, mos pafsha këtu, pafsha atje, shatar pa tokë, është më e keqja. Dhe këtë unë ju them këtyre njerëzve, komset e mi, njerëz të mi, se njerëz me i kjo e gjithë, dhe të bëjt qëfar të dukut, nuk pasan ikë në Mars, do ikë dhe Mars Shqiptar dhe ikë, ta themun, por mos shesin atë, letë të jetë, letë të lërë aty, nuk ka problem, se pra i që ka paran, e regullon për sëri, këto pra. Irgo, ndoj të bëjë një pytje të fundin të fakt, moderatorët ta në të rinjë, që kanë këtë sezon 7-5, janë Shigjetar, Peshore dhe Luan. Si ne shikon këtë kombinim? Është idealja. Kryeson që Shigjetar, nuk e di se që pozicionin ka, por kryeson sepse është pak sa bënë që dy punë e mbanë, më thënë. Edhe Peshore, që të shumë, por Peshore ka lapsin. Shore thotë, bëj këte, do bëj këte, do bëj këte. E kam ishtë me nuk i dhe. Kose pishë pas taj kanë atë tjetë? Luanët nevrikosen, po s'kanë gjënë zemër, nuk përshin punë. Ata të ndimojnë, edhe të lodhër ti në traskapitus, nuk thonë se ndimova. Këtë ka Luani, që shumë gjë nuk e dilë. Luani ndimon, në që se ka 5 lek në gjepë të jep, nuk thotë se kushta dha, që të përshin, për tjep me emrin pak në të di, për nderin tanë, s'ka nevoj, përshin ku duash, kësh Luani. Jorgon, falenderoj shumë për këtë parashikim. Shkonisja ime.